shkencore që nuk ka të bëj, nuk merret me platforma të tilla ose me të dhëna bazë që janë të përgjithsueshme për çdo individ, po ne merremi me raste të shumë specifike, të psikologut i shkon bën terapi individuale ose raste të tjera që mund të jenë studime pak më të zgjeruara. Dhe flasim për disiplinë shkencore, me metodologji shkencore, që do thotë është e vërtetuar me anë të terapive të ndryshme që tashmë kanë krijuar një lloj kredibiliteti, sepse edhe këtu duhet të barazojmë atë krahasimin midis disiplinave të ndryshme. Sigurisht që në histori individi e ka provuar që ka dashur gjithmonë të njohë çfarë mund të ndodhë të ardhmen, pas sigurisë njerëzore, sidomos lidhe me dijen, se dija është e pakufizuar në sensin e burimit të dijes, por e kufizuar për aksesin që individi ka drejt saj, edhe gjithmonë ka tentuar të shkojë për te asaj çfarë mund t'i ofrojë universiteti, mund t'i ofrojë jeta, shkolla e tjerë. Shkenca gjë, patjetër. Po, unë mendoj se pjesa më e madhe e individëve po e lidh tani individ që thon për shkakun shifën çik të ardhmën te psikologu apo nuk? Nuk ndodh një leximi të ardhmës së psikologu dhe mbi gjitha edhe ky keq kuptimi që psikologët të këshillojnë edhe të drejtojnë se ti çfarë duhet bësh, një lloj GPS-i përdori termin astrologia, tek psikologut nuk kemi një lloj GPS-i. Thjesht tek psikologu ti e gjen vetë zgjidhjen dhe ai është një individ objektiv që të dëgjon edhe të bën disa pyetje të caktuara që ti ndoshta nuk do t'ja bëje vetes sepse ne gjithë dhe trajtojmë veten pak më ndryshe se ç'na trajtojnë të tjerët. Dhe sigurisht që është vendimi që i takon vetë individit. Vetëm një sekond, vetëm një doli sekund. Kë... Momenti u skryqit, është ai... Po, e rregullojmë. Kujdes se ke fatin tim dorë, Blendi. Në momentin e u skryqit, vetëm sekond, ja të mbaroj mirë. Ata që duan të flasin me psikolog apo parapsikolog, janë në një moment të dobët të vetvetes, ose dominojnë frikrat. Fuqia që mos të vinë tek unë, po të vinë tek ty, është nga mënyra se si do ta tërheqësh ti. Pra që do të thotë mos e ndaj profesionalisht. Tani të bëjmë marketing edhe marketing, unë e para për veten tim edhe për njerëzit, po jo bëri një diferencim. Ndërkohë është si këshill për shkak të përvojës njerëzore. Njerëzit mos i ndan me fik. Po, kamera te sa i mirë se po shef gjithë. Ka të drejtë të zgjedh ku do të shkojë, dikush do shkojë tek ti, dikush të rrihiqin se ka nevojë shumë për ju. Këtë po të them. Ja, shifini Filxhanin e saj mirin. Jemi këtu, ke? Ja, ja, pa shu, këtheje që i Filxhanin që ta shumë i kamera. Po si pra, ja, këtu. Kamera mbrapa, mbrapa e ke, ma shpine. Ta ngrej këshu. Po. Atere... Ulmat kranin të nashofit gjithë dhe nga lartë, ha? E mirë, ja. Shikon këtu që është një këshu si dragua, ki një hasëm. E shikon? E kuptoni që është si dragua këtu këtu? Vajzë apo djallës? Ha? E kupton? Po, vajzë apo djallës? Po. E shikon? Ki një dragua, ki e ka shtrirë kraun gjatë. Do më thënë... Një rrugë që nga të, një rrugë e shkurtër, një rrugë e gjatë. Ke një rrugë të shkurtër. Dhe për më shkjetër mi që shpikjo. Shiko, ke problem me shtetin, se më faj shok që kësa 2 milina më ka përso blok policie, do të talerës. Për pas, ndoshta, një orë gjysë do jesh në shpi. Kjo është... Po, po. Dashnia. Nga dashuria, nga lekët. Ke dalë të fundjavë në shko. Edhe dashuria. Nuk e di pse të shikoj të lagur. Mbas 2-3 ditë të shikoj lagur, se koha do bishin ti, ose vrit me. Do ketë lagur. Kujdes. Ki kujdes. Nga dashuria. Nga se ja pe shumë larg. Le, me dashurinë kanë kanë gjithë mirë nga dashuria ka hallë të tjera njeriu. Kujdes me investimet. Ti je akoma bund dakosh. E merr në Bitcoin? Jo, akoma. Thua është momenti i mirë për të blerë. Ose të kanë dalë disa monera të mullakta. Ose mund të jenë kanë kanë punë dy kopsa duhet të qepësh ato fishpi kur shkosh në darkë. Kaq. E përgjithshme është mirë. Domethënë, e bëre? Po, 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 je mirë. Bëre edhe një herë. Je mirë. Ja, edhe shenjën ta bëri në mes fare, e buri, e kap kamera, e buri edhe këtë. Ja kurse ka vetë. Mos kam frikë se nuk del falli se ishte filxhan i madh. Jo, s'ka, nuk ka të bëj fare. Domethënë, thjesht ato e pe elementët rruga, kali, dragoi, hasmi, dalin çik më të mëdha. Që më ta pish me tenxher. Tani kemi një nga shpikët e Sajmirit që